Me vetëm 56 vota pro, sërish ka dështuar përpjekja që të formohet një komision zgjedhor për votim të fshehtë për kryeparlamentarin e Kuvendit të Kosovës. Si rrjedhoi pas vetëm 4 minutash seancë, kryesuesi Avni Dehari ka ndërprer punimet dhe Kuvendi do të mblidhet sërish pas 2 ditësh në përpjekjen e tij të 13 për konstituim. Teksa zhvilloi procesi votimit, deputet të Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës pyesnin se për çfarë do të votohej në këtë seancë. Ndërkohë, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, një herë është kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, nuk e mbështeti propozimin e Lëvizjes Demokratike të Kosovës për qeveri tranzicioni. Procesi ka ngecur prej javësh pasi partia fituese Lëvizja Vetëvendosje nuk po arrin të sigurojë votat e nevojshme për kandidaten e saj për kryetare të Kuvendit, Albulena Haxhiu. Ajo shihet nga disa parti parlamentare si figurë përçarëse, por Lëvizja Vetëvendosje ngul këmbë se ajo është kandidate meritore. Seanca dështoi për herë të 12 sepse nuk është votuar një komision për votimin e fshehtë për kryeparlamentaren e Kosovës. Vetëm pas konstituimit të Kuvendit mund të formohet edhe qeveria e re e Kosovës e dal nga zgjedhjet e 9 shkurtit.